Nuk mund të themi që është bënë ndonjë mrekulli, sepse po shpresojmë se në proces do të vërtetohen shumë gjëra për të cilat na kanë brengosur shumë, jo vetëm neve si të burgosur, apo neve që kemi mbijetuar atë masakër, por edhe gjithë popullit shqiptar që ende nuk është dënuar ndonjëri që ka bënë masakra të tilla, por me gjatë lajmi si lajm që është arrestuar një nga ata që kanë marrë pjesë në masakrën e Dobravës, është një lajm i mirë që më në fund ndoshta do të fillojë të zgjidhet nyja e zgjidhjes së këtij problemi apo zgjidhjes së kësaj masakre që definitivisht edhe për familjarët e të vrarë, për ne që kemi përjetuar dhe ende jetojmë me plagët shpirtërore nga ajo masakër, dënimi apo marrja dënimit ata që kanë bërë këtë masakër për neve do të jetë një liri apo një shlirim shpirtëror, sepse definitivisht ka qenë një masakër nga masakrat më të tmeshme dhe ajo masakra është bërë me gjaksocinë më të madhe të organizuar nga shteti sërb. Prandaj po mendojmë se më në fund pas kaq shumë vitesh po fillon një proces i cili sa do pak dhe do të na liroj shpirtërisht. Jam për 23 vite, pa mendoni që ky arrestim është i vënshëm, duke marrë parasysh se i njëjtë është arrestuar në një stok që i bie se do shta dhe ka banu aty, a mendoni se është i vënshëm arrestimi i tij? Realisht jo shumë, jo i vënshëm, po tepër vën. Aq më tepër në çësa ai ka jetuar në Kosovë, megjithatë edhe kjo është një dëshmi se drejtësia e udhëheqën nga ndërkombëtarët i ka qenë sa për të thënë drejtësi, por realisht nuk e kanë kryer punën e vet, sikur nuk e kanë qenë të interesuar me hulumtu dhe me zbulu dhe me marrë dënimin e merituar ata që kanë organizuar këtë masakër. Kështu që po i bie që vetëm nga 2018 kur kanë marrë drejtësinë në dorë vendorët, ka filluar të lëviz diçka, edhe pse edhe tash janë bërë bukur disa vite, por megjithatë më mirë vënë se kur, dhe po shpresojmë se është gjetë nyja dhe pastaj do të vijë deri te aktorët kryesor dhe të paktën do të kemi dëshmi se kush e ka organizuar. Pra është tepër vonuar, por megjithatë më mirë vënë se kur. A mendoj se duhet vazhdojnë arrestimet, a ka shumë persona të infiltruar në këtë rast? Po, aty ka pas shumë, sepse si figura kemi parë se kanë qenë, ma tepër se 4 vetë unë e i kom patë të pakten, kështu që ka pas shumë ma shumë se sa një, po të pakten po thamë, po shpesojmë se njëja është kapër dhe kjo njëja dhe të vje dhe të zbulimi i gjithë edhe urë dhe rëdhëranzëve, po edhe atyre që kanë kry krimin. Une kam qenë punë të bros për më shumë se 3 muaj, do në edhe para bombardim.